Mirëmëngjesi shikues të nderuar. Ky vit është shpallur tashmë dihet si viti i personave me aftësi të kuvizuara, ndonse kanë kaluar sa muaj, edhe 2 muaj kanë mbetur, me thënë ashtu, që të bëjnë gjitha projektet e mundshme ose të planifikuara që të shënohet ky vit. Se çka u bë deri tash dhe sa janë vështirësitë e këtyre personave në Kosovë, jemi së bashku që ta diskutojmë këtë temë së bashku me Riad Mehmetin nga organizata apo iniciativa Tim Riad. Ndërum, faleminderit shumë për këtë. Faleminderit, faleminderit për ftesë. Mirë se ke ardhur edhe pak herët, je çu pak herët, mirë se ke ardhur. Jena mësuar edhe me shkollë. Në shkollë, urime viti i ri shkollor. Riad, çka u bë tash e sa muaj për personat me aftësi të kuvizuara, edhe sa i keni pas shpresat me qenë se shpallur si vit i personave me aftësi të kuvizuara këtë vit? Unë për veti më gëzu shumë kur e shpall vit i personave me aftësi të kuvizuara, po është bo pak këtë fush. Kena prit ma shumë, dhe është dashtë mu bo ma shumë, po më i më të thonë që nuk u bas minimalja, sa e kena prit. Qka keni prit? Kena prit që me pas më shumë angazhim nga qeveria, që me i përmirësu jetën e fëmijëve me aftësi të kuvizuara. A keni pa ju ndonjë projekt, ndonjë plan, ose a keni bë ju ndonjë projekt se çka duhet të bëhet për institucionet? Unë më i më thonë që në këtë vit të përsa me aftësi të kuvizuara, Tim Riad ka bërë më shumë ti për aftësinë e kuvizuara e jo shteti, do më thonë. Pse nuk ka bërë shteti? Nuk di që më të përgjigj, do më në realisht, ishtë doshë me ndodhë në ryshe, por kjo është realiteti që për ndodhë. Kur u shpallë në vitin e kaluar, si vit i persona me aftësi të kuvizuara, viti 2022, që ka menduat fillimisht? Unë e për veti që është ashtë gëzu shumë, ku më prit që kam e pas shumë aktivitete, kam e pas shumë iniciativa, që kanë më ndërmarë për përmërsimin e jetës mi ma si të guzume, në qëfar do sferët dhe mund tjetës, si përshamu të qasja fizike, po jo, nuk ndodhe që është kena prit, kështu që ka fillu edhe iniciativa Tim Riad, dhe mund që vesh e kam dhe ma isen, edhe dhe mund po, kjo është të vazhdu, mirë. Qka po bën Tim Riad? Tim Riad, deri qëtash, ka po 8 shkolla në 12 komuna, plëtsisht, të qashme... 12 shkolla në 8 komuna. 12 shkolla në 8 komuna, e kam pak problem qëta. Dhe më thonë, i ka po plëtsisht qashme për fëmijët, me aftësi të kuvizuara. Qysh, i keni regullu vetë, i keni ndërtu ato pjerrinat e ato? Është bo me ndihmën e biznise private, dhe më thonë, jam lidhë fondit, dhe më thonë dhe është, jem bo pjerrinat. Kryesisht tualetet i kena pas, dhe më thonë, cak që mi regullu. Dhe më thonë se nësë një shkollë të ujtë se nuk ka tualet qasëshëm. Kështu që po. Qa ditës e djesh me kolegi Arbresh Uka e pat një kronik që asë në spitale nuk ka tualete për personat me aftësi kuvizuara, vetëm një ishte për fëmi. Po. Si është e më kjo? Qka duhet të bëj institucionet? One që nga vitit 2016 jam duke avokuar për spitale të paqasshme dhe më tregu drejt nuk është që kumponaj rezultat, dhe më thonë. Këtë fush. Zakonisht, mu që am pëngën shumë, është që premtime ka shumë, abëdim, dhe pun ka pak. Shka pjothojnë njerës e institucione me qenë që pëthojnë që ka premtime shumë? Dere sa je që atën në takim, duhman, thojnë që ka bo sigurt, abëdim, kjo ka me ndohë sigurt, po në realitet nuk ndohë. Kështu që e këm po që unë e duna me bo diçka vetë, duna me konë unë e iniciatori për qëtë arsye. Qka po bëni jo si iniciator, si Tim Riad? Qysh e bëni e realizoni një projekt që atë qoftaj? Tim Riad, du më thonë, bashkëpunën me bizneset private në Kosovë. Dhe unë ja u spjegaj, du më thonë, që për këtë arsye unë kumar të jo. Edhe ata gjithmonë jenë shprejt gatshëm për me ndihmu për Tim Riad.
timi atë sunan edhe, domthon, edhe avokimin për njerëzit me aftësi të guzume. Vedisimin e popullatës, e qytetarëve. Do të thotë shkojnë vetë personalisht tek biznesi të kërkojnë ndihmë financiare për me realizu një çado që drejt. Po, po. E pse s'pebojnë institucionet? Kjo është... A e thonë që ka pare mjaftushëm për mi realizua të Për budget nuk e di, ama kjo çdo është më ndodhë, dhe më thonë, po nuk është ndodhë. Për drejtë sa, nuk është ndodhë për vetë institucionë, dikush dhëtë me konë iniciatori që me bo di shka, për këpëtën. Qka dhëtë me u bo, jemi në krye qytet, ashtë në Prishtinë, për shambull, në Prishtinë, qka dhëtë me u bo për mi mundësu juve qasje e letë? Po, në Prishtinë, mas pari, infrastruktura është shumë kese. Shumë iza për trotuarve janë të shumë të nalë për me ipë me karrocë. Prishtina, du më thonë, ka shumë më ndryshu në Prishtinë. Du më thonë, për një si guzumë. A ki mundësi me lëviz të lirë shumë në Kosovë, qovë Prishtinë, qovë në të një qytet tjetër, pa shëqërimin e dikojt, po vetë me të karoqin. Të e përme, në keshën e ishtë dashtë me lëviz pa shëqërimin e dikojt, ishtë dashtë me kanë e mënëshme kja, po nuk është e mënëshme se gjithmonë do të me ardhja babi a dikosh me mu, se është rëzik. është rëzik, në mënë, së trotarit e nalt, a bëdin edhe nuk mënësh me hypë në ta, edhe është rëzik se mënësh më rëzu, a bëdin ka rëzikët më. Sa është e vështirë edhe për familjarët tuaj mi u për cilë në këtë ras, me qenë se ju je djaliri edhe dënë me lëviz, me qarkullu, me pa, me shëtit, sa është e vështirë për të tjerët me të shëqëru, dhe që është ndihesh ti kur të tjerët, do të jenë të obliguar me të shëqëru, si shka ki kushteve institucionale ju të mira, nëse do. Po, për familjarët, dhe më thonë, në këtë kohë është pak ma e letë, se i kam edhe shokë që më nimojnë, po, dhe më thonë, u ka në vështirë për i filimit. Shumë u ka në vështirë për familjarët e mi, po, i falenderoj shumë që ja kanë dalë. Me mu, normal që edhe unë nuk ndina mirë, dhe më thonë edhe unë kam që me ka një pavarur. Riad, është një person tjetër, është Faruk Kukaj, nëse lejoj me ta përmendë me qenë se ka paditur Komunën e Prishtinës për qasje. A është rasti vetëm që ka padit dikosh institucionin qatë do qoftë publik? Rasti vetëm, Farukun e një, edhe e përshëndes shumë. Rasti vetëm që e dijon është kjo rast dëmonë që e ka padit komunën, edhe shumë më ka orët mirë për iniciativen që e ka ndërmarë dëmonë me padit komunën. Pse nuk ka rastet të tjera? Pse nuk merë një edhe iniciativë ligjore? Po. Unë e menej që edhe tek puna avokimit, njerëzit me aftësi të kufizume kam pak mundësi. Se unë e menej që ka shumë fëmi matë zëtë se unë e me thonë në punën e avokimit, apo kuptojmë, po mundësit që ju janë dhenë, jenë shumë dvogla, apo kuptojmë. Po. Kështë që është shkogu i mundësive, të më thonë që nuk ka rastit tila. Nuk keni mundësi edhe financiare, po thonë një? Jo, është shkogu... Që me ndjekë procesin, apo? Po që është mënet një person me aftësi të kufizu me pas mundësi, kur nuk ka mundësi me lëviz lirë shumë, a vëden. është shkelje drejta në fillem, a për kuptan. Kështë që mundësit janë shkogu kryesor që nuk ka rastit. Pra dhe nëse dëni me kërku të drejten e ju, ju pa mundësojt lëvizja, qasja me shku në pozicione, me shku me dërgu një letër, një ankes, s'kini mundësi asë me shku dherit e dera me dërgu ankesën. Qita dhe ishta me thonë po. Patëm ditë me parë, kikës Kosovë edhe një rast të Florentit në shkollë në Fush Kosovë. Si e patë këtë këtë? Sa kanë qasje fëmijët, nëzansat, me persona, me karoca në institucionet shkollore? Më të thonë drejten, jëmë që ditë shumë. Duan ka shumë raste këse, po mu pëmpengojnë shumë qëtë raste. Kësha darë që sa ma shpejt më nalë. Dhe fëmi do aftësi të kufizume, kanë drejtë, do më thonë, me kam pjesë e arsimit. Si ketë fëmit e Kosovës, do më thonë. Dhe të më kuptu kja.
Jo, a shkoni në shkollë dhe shumë, si është mundësia e qasjes? Mundësi dihet, nuk janë të plotë asnjëherë domthonë në Kosovë për fëmijët e asit guzume, po jena mësu me sfidat edhe domthonë, unë nuk nalë. Në cilën shkollë jeni jo, edhe si shkoni në klasë, në cilën në katë shkollës jeni, a ka mundësi lifti, a ka mundësi qarkullimi? Unë jam shkollë në Gjinga Zëlle, shkollë informatikës. Për momentin, du më thonë, dhëtë me hypë në katë të tretë për me vijë mësimin. Qysh hypë në katë të tretë? A ka lift? Jo, asë nuk ka lift, është ke shkallë. Kështu që bashkëmëshatarët e mi, shokët e mi, dohet më ndihmu, mu, du më thonë që une me kam pjesë mësimin. A realisht kjo nuk ishtë dash me ndodhë, nuk dohet une me kam barë e kërkojnë, po une dohet me kam një barabartë me gjithë. Edhe fëmijët dhe njerëzit me aftësitë ku vizume jenë të barabartë me të tjerët. Por ju dohen kushte dhe mundësi që shtashtë do më thonë që me vazhdu një jetë normale dhe të barabartë me të tjerët. Riad, përveç qasjes fizike në për institucione, cilë është halë juaj tjetër? A ka mundësi punësimi, a punësohen personat me aftësi të kuvizuar, personat me karoca, kanë mundësi punësime, apo janë të gjithë pa punë, si është situatë? Timriat e ka zilë si prioritet qasjen fizike, përshka këse ma shumë, do më thonë, është probleme maj madhë për punësim, nuk punësohen për atave, njerëzit me aftësi të kuvizume kanë probleme me varfri të madhë, do më thonë, përshka këse, do më thonë, nuk të pak të jenë ata që kanë mundësi me pas një punë. Dëmonë edhe është problemi madhë, dëmonë kjo edhe, po. S'kanë mundësi punësimi? Jo, shumë i se në rastu jo. Pse, a kini një huri, ju vijoni shkollimin, a studiojnë, shokët e juaj, të kushtëve të njëjta? Problemi është se nuk zbatohet ligje. Dëmonë, kur nuk zbatohet ligje, dhe më thonë, njerëzit me aftësi të kuvizume jesin të papunësuar. Se po të ishë zbatu ligje, dhe më thonë, njerëzit me aftësi të kuvizuar kanë të drejtë mu punësu, dhe më thonë, njëjtë sigur njerëzit pa aftësi të kuvizuar. Riad, jo me herët keni shku edhe në Bruxelles, në Parlamentin Evropian, me sa kujtojnë 2017-2018. Qka keni bëhë ato dhe si ka qenë qasja në për ato institucionit, që kanë qenë praktikat në Unë pa ta avoku, dhe më në tek Parlamenti Evropian, është të vërtet, ju ku më kërku që edhe kërës jam unë ato, dhe më në se unë nuk kam mundësi me shku për gjithë dhe ditë në Bruxelles, por ata me konë zonë jam, dhe më thonë, kër unë nuk jam ato, dhe më në edhe për gjithë dhe ditë ata me menu për fëmijët me aftësitë kuvizume, me ljubu për fëmijët me aftësitë kuvizume. Kështu që, po, atje u konë në qasja, për shemull, parlamenti u konë plëtsisht i qashu. Në atë ku, në vitin 2017, parlamenti ju nuk u konë një qashu shumë heshë. Dëmonë dhe, aden, u konë një përvoj shumë e jarëzakonëshme përvoj. Atje hyre pa asë një telashe, e shumë? Asë një telashe, po. Gjike, në rrasë se vinë, ndo një kolegi ju a i jashtëm nga diaspora, se evropian në Kosovë, me karocë, qështë e shohin ata të Kosovën? Sa është e vështirë për ta nëse atje e në kushtet? Për ta është e pabesushme, do më thonë, qështë mëret me ndohë kështë. Zakonisht, do më thonë, shokohen prej, do më thonë, qasjes këto, pej drejta të pakta që i kanë këto, do më thonë se realisht, në momentin e parë që nuk ka qasje fizike, dikon, që nuk të mundësohet ty me hi, dikon, ty të ka më hu, e drejta e levizis, që është një për drejta elementarit njerëzve. Dhe më thonë kështu që na e dim që nuk mënet më regullu gjithë shka me njëherë. Dhe më thonë, po na du të më mënu se cili në top tonën dhe më mënu dhe më me regullu jetën e personave, si të guzume, sin që ose fizike, se personat me aftësi të kuvizume kanë shumë probleme, po që është tash, dhe më në kina zilë qasin fizike për shkak se është problemi madhëve, edhe fëmija, dhe më vujnë
mungesës sasis fizik. A ka pasur edhe kolegë tuaj që s'kan arritur me shku as në shkollë, si shkak që s'kan pasur mundësi me u qasë në objektin shkollor? Po. Në të rast, ishte rast i Florentit, po ishte problematik tjetër me sa kujtova. Po, është problematika edhe që nuk përna bjen shumë e folë, po është problematika edhe e transportit. Për shalë nëse një fëmijë ma si të kufizu me dënë me shku në shkollë, baba ose prindrit, do të me konë non-stop, do më thonë, me ta, plus nuk ka asistent personal. Një fëmijë ma si të kufizu me do të me pas një asistent personal të nkuen gjatë orarit mësimit, për gjitha nevoj që e kaj, do më thonë si për ushqim, për në toalet, gjera që nuk mundet me i kry dikosht tjetër, përveç prindit edhe asistentit personal. Kështu që, dhe më thonë, përshkak mungesës të asistentit personal, shumë familje vujnë edhe pe varfris, se nuk kanë mundësi me punu prindrit. Sepse duhet me u kujdes për fëmijën. Duhet me u kujdes për fëmijën. A ka shumë shok tjuaj që nuk arrin me shku në shkollë fare? Si shkak i krej këtyre rrethanave? Po, fëmijët rrasit guzu me gjysa aty nuk shkojnë në shkollesh në Kosovë. Dhe më në kjo është problemi madhë, kështu që na dhe të me menu pëse fëmijët rrasit guzu me, dhe më në apedim, po dhe të me menu dhe më pëse fëmijët rrasit guzu me nuk po shkojnë në shkollë, pëse nuk po kanë mundësi me shku në shkollë, edhe më menu sa ma shumë që me botë pa momentu. Ja, të falenderoj shumë për kohën dhe rrëfimet dhe këto diskutime që i bëjmë bashkë. Falenderoj shumë për juve, edhe një kumë kalu shumë mirë këtu. Falenderoj shumë. Ate që kusë të ndëruar me shpresën që edhe për këta muaj që kam betur të këti vitit, që është edhe viti persona me aftësi të kuvizuara, institucionet të zgjohen dhe i plotësojnë kërkesat e këtyre persona e kësaj kategorie qytetare, kushtetuese të Kosovës, me qenë se edhe vete kanë shpallur si vit të persona të kuvizuara, andaj edhe ne i mbështetemi kësaj kërkese të riadit dhe të gjithë personave që institucionet të bëjnë sa më shumë, sidomos për qasjen në për institucionet shkollore, qofshin ato dhe në për institucionet komunale e qeveritare. Me kaq po i përmbyllim këtë intervistë, mirëmbrëmje.